Jam shqiptar, ai kosovar. Zote krenar, zote bujar mi këtë dhe, që e kam si fe, pa i dhe për mbi fe e kam vatan, e kam atë dhe. Ti o shkia, po fërret, ti o shkia, po për te gjellat mëret, se unë jam barbar, pa jopëre, nuk jam si për te ti. Si po buqeti, ti o shkia i zi, po vandin ti me dua, lirin, e dua, e nuk dua zot mbi mua, se jam këtu kur nuk ish njëri, kur nuk ish kufi as kineri e as shkia dhe zi, se jam këtu kur marizi, ish i liri, kur nga një det e në tjaterin det, isha zot vetë, pa ju njëm të nga moti, kur vetë zoti e bëri fushën fush, e malin mani. Unë jam këtu, e do t'jem den, baba den. Morë sa malit vëtë ki, e hini mani për sëri. Po të ishte kjo pyetja a fundit për këtë emision. Cila do të ishte përësia?